되게 돈에 밀사를 드리기도 그토이나 메 포트나잇 프로 가야로 키나 보 시비도 두 폴디시카 에 두미손 디시카 이키니포르 티툴 두 안타르테 리네 파미리 에 키나 마 보다 슈문지 나잇 미 포세 타 두 안타르 에 유 키니 미 웬도스 에나테 아투베 에 La vendosin që dhe emrë majmë. Na vendosin të në që mirë, mos arroni me prek lojkin, edhe njësën që tash mi thonë para se mi anis, me këshyrë dhe i nekë që dhe në ta dyja dorë, du mi thonë se në ka orë një lejnë i mirë, i gëzu shumë, ma mërmendja për mu, po se po, po edhe për juve, se gliqi në YouTube që i hupshim subscribe-a edhe i hupshim lojka ndokit u regullu që 3D. Yeeej! Ndohë këtë regullu që 3D subat të shku të nejte, tonë dhe krej qanela t'i kom këqyr edhe po shkojnë subat të nejte. Me gjithë se që jo kam përqenë edhe ma ka e vullnetin se një njeri i ko faza, ka njeri i ki një fazë që të shkojnë për ju dhe krej të kohën mirë edhe nuk din kur me ndonë se nuk vjen diçka keq të në gjithë një fazë, si përshamu që shorë faza në YouTube e rënë suba, plus një fazë tjetër këtu në jetë, reale, du me thonë ka njëre e kena krejtë, si kur mjegull, po na kena me mundu me kalu atona, dhe sa ma shpejt me qelë duhojnë, du me thonë veqës duhet mund nalë, duhet me punu, edhe ka njëre kur të nalë, shkur thush, s'muj mo bashkë e kare doshë, mu që edhe me punu sa ma shumë. Ma mërmenja se deri në fund këti mujt, unë e bëgjët se këtë javë ku me shku me gjithë lokalin në pejt edhe me qelë në duhojnë mo, ose za drugen. Ose shqitore, gjithë, dhe gaming center du me qelë. Plus nga ka nërë dy produkte prej White Sharkit. Nga ka nërë Totem Pro, që kjo është mbajsja e ndigjusëre 7.1 e ko sound card, që dhe tëtë shumë është e mirë dhe me thonë eshtim këto mranda i ko edhe qërë që shiko këtu, tash i hi me ma detoje i qenim qëto dhe dona me shku nejtë dhe ju me vendos ena e aty në dy antarëve të ri. Hamza shkoj ma marrë telefonin se përdu me ngjiru me telefon këtë unboxing. Doke se që kjo është produkti shumë i mirë, deri që ta që këmë pas, se i ko edhe equalizerin mranda. Për juve që nuk e dini që ka është equalizer, është me lujt me zotë që është dushti, nda që merit basin, nda që me ullë, nda që merit mbrapa, ndima lërë, nda që është do një mëmëni me bo, që kjo po përqenë, nuk e di sa këtë qmimin, edhe në ka ardhë maus i ri, që kjo maus i ri në ka ardhë me nën pula, do këtë alumin, gjysë alumin është, po që ka shumë shpejt nga e qelim dhe i ka nën pula që o kam përqen shumë 5.000 dpi i ka, edhe ta shpju gjurëm këty me unboxing edhe po shkojmë nekë me këqyrë qërë që White Shark në ka bo atë, unë e kom qitë një post në Instagram veç White Shark në ka marrë edhe në ka bo ardhë. Kjo është i vetë një sponsor që në kam vetë për sponsorave edhe fanderit për i tynve edhe nuk e kam kur farë interesi financiarë du me thonë me pare nuk po më sponsorizojnë po po më sponsorizojnë me produkte. Ta shodhë do të ditë nështë të kam e në ardhë edhe një karikë edhe të në amëza mund është më marrë karikën të eme që lujume ti mund është më ullë do. Unë e marrë në tre, gjithashtu unë e gafë jena për Kosovë dhe për Shqipni, për White Shark. Pi u gjojmë qëtë me dy produkteve, me njerë në qëjtë. Nisi me hapë mausin njëre
Mau si për thiret Miyamoto. Miyamoto, po nuk dija a më përdor thikin, a mos më përdor. Nuk e përdor i heq. Hi thikin du? E po thikin në gishta. Ka blok këtu. Ashtu. Edhe diçka ka poshtë kjo maus. Nuk di çka është. I rond, koka, edhe koka kvalitet. Halo. Halo, që si ma usi kvalitet, afro Hamza? Që, vajtë sharki ka bo bum me që të ma usi. Që shte dhe shtu porte ka? Po, që koj ka një pull. Dishka nuk kom pelqen të që kjo ma usi. Mirë. Në është ta isha mujtë më përshtatë. Se në Fortnite është mirë, për shambull kur lu njeri, unë e kom atë kulmin ose podin, për me qitë e kom këta me shtypë. E këtu i ki për shambull opcione qëtu, qëtu, qëtu edhe qëtu, me bo qëka të dushtë është. Dhe që më bëmë këtë pullë dhe bëmë të. Se për shambull mund është me qitë të murin, këshkallt, ato edhe qëtu portë që të adin. Po, po shumë. Shumë a i disi me prek, po shumë më qëtu, që në mes qëtu e sejka. Edhe kvaliteti është ma i mirë. Këtu e ka në është apullën për merit DPI-në edhe këtu me ullë, me dhezë. Ne i se kjo është, apo shjetë mirë, hëmë zërë. Po. Ne i se kjo është ma usë, i formën e ka shumë bukur. Amë, amë, shumë. Shumë ujtë me njerë mu përshtatë me këtë ma usë. I vetë mi sem që së kam pelqen pak që është në është ta shumë që tu që kuj kant i qitë më jashtë edhe të pengon me të dvynë drejt, kore që gishtin me pas drejt edhe me shtyp me njere se kështu po dufka me qitë pa gishtin jashtë, po është shumë bukur edhe kisha mujtë më përshtat me njere në ta. E kanë qinë shumë si për model atin, po më e bukur. Ta shumë shkojnë, pe qelim këta. By the way, që jenë ato e qelë të temë pro. Kjo sendi që na nevojitit, jo veç mu, po tonë, kush është për gaming. Kjo koka kogja e rond. Ka froshu. Qere? E qa kjo? O, qere përzo. Kjo kuj. Qere përzo, që kuj kena portin USB-s, mikrofonin edhe në digjuseve, du me thonë krejt në taurin mu dhe në meqit, edhe një... Vëqe jo mrenda? Ha? Vëqe jo mrenda? Po edhe qëta, veç qëta eshte një mrenda në kompjuter, apo shqitë mirë, ma lërë. USB-a hinë në kompjuter, edhe këtu i ki mikrofonin, këtu në është ta e ndrën, ndash mikrofon, ndash digjuse, po e testojmë edhe një herë, tash po qimë që shka kjo, edhe... Tana, veç në vynë, u përshtatë. Tash veç në vynë, dëgjuset milion kështu përmbi. Qa ku ki? Ja, shkojmë të në dejnë në eltëna, pinjuftojmë këta me dy antartë të rritë familjes edhe, piqesim dëgjuset po pëshyrim qysh. Piqesim dëgjuset po pëshyrim qysh porin dëgjuset në këta. Dhe kjo është një sen që më ka vyft shumë për desktop. Unë e më ka dalë pak me shëtice se nuk porijet në këtë kohë në shpe. Me gjithë se lojnë atë si më të i lujtë mo. Së kom lujtë që sa, asë të një lojë. Këm pas dhe obligime. Edhe... Halas për muja shto 100% mu vendosë. Me ndajt një vend. Edhe me lujtë se së kam nëzën diqka vend i vend veqim të shëtit. Që një 3-4 dit në stop jëm në Prizren, në Prishtin, veq ka Gjakova, se më kona thona putut. Që shpjen, ku me ditë që ka o kjo, ka o kjo Arusha ka është. Ska gjo ma mirë se kur bjen që i, e lëshen në zemin pak në kërë, e bën e i qiro, e shen e i gocë aty rrugës, ja bën me sy, ta bën me sy. Edhe mu i me thonë se ju më gëzu shumë puna YouTube-es. Halo 100% nuk jom i sigur, po pisho se këta në gjuhë shqipe që kanë postu video, nuk jom të i hupë mu like-at, se zakonisht kërë që të shim një video, ne esrit i hupë shumë ato like-a, u bëjshin ma shumë dislike-a, pisho se që të jënë tash edhe
i kom pas 73.000 për cilësëm të diqka, ku kam bërë 74.000 të diqka që do me thonë nja të shku të nelte i kontrolova edhe qanela tjerë, nja të shku të nelte mirë, ta shve që dhe pagesët më në urit edhe i shpojnë mirë, se na kare këshim shkel 100.000 ishë, një qëta shë i kësha pas me pavazhdu që ashtu që shukon si në fillim, që ashtu i kësha pas, po thome që 150.000 suba, se më shkojshin në gusht, po, gusht, ta ma në vitin kalium, 9.000 suba i këm pas, 8.000 dhe 9.000 suba i këm pas më randa mujë, du me thonë, për një mujë gati 10.000 suba, që do të thot i këshim kalu ton, tash, ton ishim po youtuberat maj, edhe normal këtë shpas edhe sponsorat ma shumë. Unë po ndalëna tash të një vend, po du me pa dikon, edhe të nam ka shkoj shpe, të nam ka shkoj shpe shijem edhe përshëndete mos e këshim që atë të buhamza edhe e provojmë që atë ma usë shijem pas pak. Antarë të rinë në familje janë, që ky, që ky, që ky dhe që ky? Ja, antarë të rinë kena pas hamzës, që ku jënë dy. Hej, cilë jo moshkull, cilë jo femen. Qaj i gjenë për ti? Hej. Shruni aty... Ma s'pututen. Shko dert. Qa që tutet se mundet zemra me ko. Ani qësh jo mund, e kësha ongër pulin, e kësha ongër lemo këta dy. Jeste. Të? Qëku i kam bo mut atje poshtë, tu është me pas trup, se s'pi pas tron. Shkruni aty komente që shmija nxirë që ti moshkujt e emnin edhe që s'rej qikis atje, që s'rej femnis atje. Ha? Ej, mu s'bo një mardhon një notën se ju ndin babi em. Ha, pëtutët. Pse pëtutësh, që ka do me mbrojt kë këto. Djema unë e pju përshëndes, mësëra me bësherë dhe i koment edhe lajkat, më bësheni lajkat, edhe po tham i shala në u karogullu që kjo, përse ta më bësheni lajkat që të video, më bësheni ta këshirë me dhe apo heke nesrit, edhe ma vonë mundën i me prit një video Fortnite, është shumë e thjesht, një 4-5 kila veç, sa mos me do në pa video, shumë video nashme.